Dekada pasi babait ju shduk, një burë bëri një zbulim të tmerrshëm në bodrumin e ti. Për më shumë se 60 vjet, familia Carroll ishin përhumbur nga një misteri pasgjithur që e rësoj jetën e tyre, një mehumbje, dhimbje zemre dhe tragedi të mundshme. Ishte në vitin 1961, kur George Carroll, një baba dhe bashkëshort i dashur, u shduk palën gjurë. Për dekada familia e ti pyeste veten se çfarë mund të kishte ndodhur me të, me katër fëmijët e tij që shpresonin dhe dëshironin që një ditë të kthehej nga dera sikur të kishte qenë një mak thitmerrshëm. 60 vjet më vonë, djali i tij më i vogël Mike bëri një zbulim tronditës në bodrumin e shtëpisë së tyre të vjetër familjare, duke zgjidhur më në fund misterin e zhdukjes së babait të tij. George Carroll lindi në vitin 1934 dhe që në moshë të re, gjithmonë e dinte se donte të bashkohej me ushtrinë. Ai nuk ishte studenti më i mirë në familjen e tij, por me dëshirën për të luftuar për vendin e tij, ai u regjistrua pasi mbaroi shkollën e mesme. Ai kur nuk e imagjinonte se do të përfundonte duke luftuar në luftën e Korez nga vitin 1950 deri në vitin 1953. Fatmirësisht, ai ja doli të kalonte luftën i padëmtuar. Pasi mbaroi kohën e tij në ushtri, George u vendos në komunitetin e Lake Grove në Long Island, New York. A jetonte në një shtëpi simpatike në rrugën Olive, duke shijuar një jetë të qetë dhe duke krijuar një familje të tillë. Jeta ishte më e mirë dhe piktoreske në këtë kohë. George kishte një gruaj të quajtur Dorothy dhe katër fëmijë: Patricia, John, Steven dhe më i vogli Mike. Në vitin 1961, fëmijët ishin të gjithë ende mjaft të vegjël nga mosha 1 vjeçare deri në 9. Tragjikisht, jeta e tyre do të ndikojë në një mënyrë që ata nuk e prisnin kurrë. Në vjeshtën e vitit 1961, familja Carroll u përmbys plotësisht kur George u zhduk nga shtëpia e familjes dhe nuk u kthye më. Fëmijët u shkatërruan dhe mbetën duke pyetur veten pse baba i tyre do t'i kishte lënë. Zhdukja e George tronditi familjen dhe komunitetin e ngushtë, duke lënë shumë pyetje pa përgjigje. Pse George do të braktiste familjen e tij? Askush nuk raportoi asnjë aksident në zonë dhe spitalet nuk raportuan asnjë burrë të paidentifikuar. Çfarë ndodhi në të vërtetë? Fëmijëve u kujtohej nëna e tyre që u kishte thënë se ai ishte larguar për të bler cigare dhe nuk u kthye më. Megjithatë, George e kishte lënë kuletën e tij në shtëpi, gjë që e bëri të dyshimt historinë. Sipas djalit të George, Steve, i cili ishte vetëm 8 vjeç në atë kohë, ai kurrë nuk e besoi vërtet historinë e nënës së tij. Ai gjithmonë mendonte se ishte e çuditshme se sa shpejt Dorothy largoi zhdukjen e George-it dhe se si ajo nuk duke shumë e shqetësuar. Plus, lënia e portofolit pas nuk ishte as pak stili babait të tij. Pavarësisht pyetjeve të fëmijëve, nëna e tyre, sipas Mike, i shmangi gjithmonë çdo pyetje për baban e tyre. Në një intervistë për New York Post, Mike zbuloi se ajo gjithmonë do t'u thoshte fëmijëve të mos pyesnin më, kështu që në fund ata mbajtën gojën mbyllur. Me kaq shumë mistere rreth zhdukjes së George, thashë themet filluan të vërtiteshin rreth familjes. Disa të afërm besonin se George kishte vendosur të ikte në Kore, ku kishte luftuar në luftë dhe se ai mund të kishte pasur një dashnore koreane nga distanca që ai zgjodhi mbi familjen e tij. Por kishte edhe një teori më të errët. Disa njerëz në biseda të heshtura spekuluan se George kishte vdekur dhe ishte varrosur në shtëpi. Rreth kohës së zhdukjes së tij, familja po ndërtonte një bodrum shtesë në pronë, vendi i përsosur për të fshehur një tru. Pavarësisht vështirësive, fëmijët u përpoqën të vazhdonin jetën e tyre. Megjithatë, kujtimi i babait ishte si një hije e errët që u shfaq çdo ditë mbi ta. Kishte thjesht shumë pyetje pa përgjigje për të harruar baban e tyre dhe për të vazhduar më tej. Menjëherë pas zhdukjes së George, Dorothy mori një burrë të ri në shtëpi të quajtur Richard Doris. Të dy patën një romans të stuhishme dhe u martuan shpejt, duke tronditur shumë fëmijët e tyre. Megjithatë, martesa nuk ishte një përputhje e bërë në parajsë dhe përfundimisht u shpërb. Ndërsa fëmijët shpresonin të rifitonin një farë stabiliteti në jetën e tyre, martesa e vështirë e nënës së tyre siguroi që kjo të mos ndodhte. Pas dy dekadash grindjes dhe abuzimi, Dorothy u divorcua nga burri i saj. Sipas Mike, nëna e tij besonte se Richard kishte pasur një lidhje, prandaj ajo e dëboja atë. Pas divorcit, Dorothy u transferua në New Mexico për të filluar nga e para. Gjatë kësaj kohe dhe fëmijët tashmë të rritur ndoqën rrugët e tyre. Megjithatë, Richard nuk do ta linte Dorothy-n të ikte kaq lehtë. Në vitin 2000 ajo u detyrua të nxirrte një urdhër ndalimi ndaj tij, duke se Dorothy nuk kishte fat me burrat.
Pas vdekjes së nënës së tyre në vitin 1998, Mike, djali më i vogël, bleu shtëpinë e familjes në rrugën Olive. Pasi jetoi atje për më shumë se 20 vjet, ai filloi të pyeste veten nëse tashëtimet ishin të vërteta. A mund të ishte varrosur vërtet babai i tij në shtëpi? Ishte një mendim rrëqethës për të thënë të paktën. Sipas Mike, tashëtimet rreth zhdukjes së babait të tij kishin qenë gjithmonë në mendjen e tij. Mike më në fund vendosi të kërkonte vetë përgjigje dhe filloi të gërmonte bodrumin. Fatkeqësisht, ajo detyrua të braktisë projektin sepse kuptoi se po gërmonte në vendin e gabuar. Arrita në pikën ku u bë rrezikshme sepse kisha frikë se shtëpia do të rënohej, kështu që ndalova së gërmuari. Pavarësisht pengesës, Mike nuk kishte në plan të ishte dorë nga kërkimi i tij për të vërtetën. Nuk ishte si të vazhdonte jetën pa ditur se çfarë i ndodhi babait të tij. Në një farë mënyrë, ai do të arrinte në fund të situatës. Mike dhe familja e tij filluan të gërmojnë në zona të tjera të bodrumit, duke punuar shumë për të hequr shtresat e rënda të betonit. Familja punsoi kontraktor ndërtimi për të siguruar që ata po bënin gjërat në mënyrë të sigurt dhe mirë. Një ekspert që Mike punsoi dinte se si të punonte një radar që mund të depërtonte në tokë duke përdorur rrezatim elektromagnetik. Kjo do të krijonte një skanim të strukturave nëntokësore. Gjatë këtij skanimi, radari kapi një masë misterioze rreth 6 metra poshtë. Familja shpresonte se mund të merrnin një shenjë nga mbinatyrorja që mund të konfirmonte nëse babai i tyre ishte vrarë ose nëse shpirti ishte ende në shtëpi. Hulumtimi zbuloi se ata kishin një ndjenjë të thellë se diçka e tmerrshme kishte ndodhur, megjithëse ata nuk komunikuan drejt për drejt me George. Sipas Mike, ai kishte parë shpirtra në shtëpinë e tij të fëmijërisë që në moshë shumë të re, edhe një mik që kishte qenë për vizitë. Shoku im erdhi nga Georgia dhe ai tha: "Mike, dola nga banja juaj dhe pash një djalë që qëndronte atje. Si e dini, një hije, një burri që qëndronte dhe po zbriste shkallët." Mike vendosi të vazhdoj të kontaktoj me ekspertët në një përpjekje për të gjetur trupin e babajt. Një ekspert më rriti në bodrum dhe tregoj një pik në dysheme, duke zbuluar se ndjeni një val të konsiderueshme energjie. Mirërisht, Mike pësoj një goditje gjatë kësaj kohë dhe djemët e ti duhet të vazhdonin hetimin. Unë u thash fëmijëve të mi, djema, e janë këtu dhe më ndihmoni. Ju më keni parë ta bëj këtë, ju hyni këtu, shpjegoj Mike. Mendoj se ata ndiheshin keq për mua sepse dinin se kjo ishte e rëndësishme për mua. Pas muaj shkërkimi dhe gërmimi, ata gjetën atë që duket si mbetje njerëzore. Mike njoftoi menjëherë policinë, e cila mbërriti të nesërmen për të ekzaminuar eshtrat. Eshtrat do të duhej të dërgoheshin për testimin e ADN-s, për të konfirmuar nëse i përkisnin apo jo George Carroll. Javë më vonë, policia e qarkut Suffolk ishte në gjendje të konfirmonte se skeleti i përkiste George. ADN-ja u ruajt jashtëzakonisht mirë brenda mbetjeve skeletore dhe pas gati 60 vitesh. Më në fund, pas dekadash pas sigurie, misteri ishte zgjidhur. Shpresojmë që Mike dhe vëllezërit dhe motrat e tij më në fund të gjejnë paqen.